Bashkëpunimi ekonomik dhe politik mes Gjermanisë dhe Shqipërisë ishte në fokus të takimit që ministri i jashtëm shqiptar Ditmir Bushati pati me zyrtar të lartë gjerman. Ndërsa mori pjesë në konferencën e ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian mbajtur në Berlin, kreu i diplomacisë shqiptare tha se diskutimet u përqendruan edhe në reformat që duhet të marrë Shqipëria drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Takimi ministrave punëve të jashtëm në Berlin ishte një mundësi e shkëlqyer për mua për të zhvilluar disa takime me ministrin e jashtëm Steinmeier, ministrin e çështjeve europiane, zyrtar më të lart në zyrën e kancelarës, sepse bashkëpunimi bilateral ndërmjet Shqipërisë dhe Gjermanisë pas procesit Berlinit po vjen duke intensifikuar. Gjithashtu kemi bashkëbiseduar me palën gjermane për procesin e reformave dhe për hapat që do të hedhë Shqipëria në drejtim të integrimit evropian. Bushati u prit në një takim edhe nga zëvendës presidenti i Bundestagut, Johannes Singhammer. Zëvendës presidentin e Bundestagut mund ta konsiderojë një mik personal dhe një mik të Shqipërisë. Ne kemi vendosur të jemi në kontakt vazhdueshëm me autoritetet gjermane në qeveri dhe në Bundestag, po kështu do të fillojmë procesin e komunikimit edhe me autoritetet e landeve, duke qenë se ka një peshë specifike në vendimarrjen Gjermani dhe për të përfshirë sa më shumë në Ballkan dhe sidomos në Shqipëri. Në takim u vlerësua ecuria pozitive e reformave të ndërmarra nga qeveria shqiptare, kryesisht në sundimin e së drejtës në ekonomi. Sipas Bushatit, reformat janë të rëndësishme dhe për këtë është i nevojshëm bashkëpunimi politik.